Si jeni sot? Do bëjmë, do me thënë, një përgatitje në fushën tim. Do me thënë, kjo do jetë një përgatitje shumë e bukur. Okej? Por vetëm një sekond sa të marr pak këto. Okej, para se më fillu video, që më kisha për thonë, duhet ju them, sepse jo që është sponsor, por sponsor tani është Robloxi, që në orën për nesër, që sepse, do me thënë, ju e dini që të martën ka admin abuse dhe në orën 8, por unë kam krijuar edhe një Steal a Brainrot që e ka emrin Stealz. Edhe i kam dhënë të gjithë, edhe i kam dhënë të gjithë me adminin falas. Do të thënë, Steal a Brainrot. Edhe unë, do më thënë, unë do bëj admin abuse. Ok, fali. Dhe do bëjmë admin abuse. Do ta bëjmë të dielën, do me thënë, t'ju tregoj. Të hënën dhe, ok, më falni, që po më ndali videon dhe kjo të më thënë, do më të hënën, do të caktoj unë, po vetëm të enjten kemi Taco Tuesday. Kështu që unë do bëj sot edhe nesër admin abuse, edhe të mos ta dini, sot kemi dhe 1x1 x1 x1 x 1 1 1 x 1 x 1 1 x 1 1 1 x 1 x 1 x Sunday. Do më thënë që është Taco Tuesday, po vetëm se do jetë ai, do më thënë, nëse nuk e dini që është 1x1x 1x1x1 brainrot i ri. Edhe, do me thënë, do me thënë, do bëjmë admin abuse. Linku do ta keni këtu dhe këtu dhe do shihemi këtu dhe do shihemi sot në orën nesër, ndoshta, se di, në ora 6 ose 7. Që unë, do më thënë, do dal video dhe nëse ju, do më thënë, nuk e shifni video, bëni mirë me që të fundin, se e keni linkun poshtë të komentet dhe nëse ju për shumë nuk futeni, nuk ka problem. Do të thënë, ok, mund të shihni video, po bëni mirë që të futeni, se do jetë një admin abuse shumë i madh. Edhe nëse nuk e postoj në orën 7, për shembull, mund ta bëj diku në atë, për shembull, ose diku më vonë, edhe mund ta postoj nesër, ok? Por, do të thënë, mund të hyj edhe në video ta postoj direkte, por kjo ishte që të thënë dhe shkoni mbrapa të video originale. Ok, tani të shkoj të marr topin. Topi, opa. Ky është, një sekundë. Nëse nuk e dini që kam tregu me parte, ai që se ka pa, ose ajo që se ka pa, kjo është fusha ime. Oni, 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 sërash. Tani dim se një stil. E kam krijuar vetë, që është Left Circle. Atëherë, kjo, do të them, bashkëpunon këtë stilin që është kështu. Ok, edhe këtë stilin kështu që ju kam mësu unë në atëherë, që kam mësu. Mbërmban edhe këtë stilin që duhet i bë bashkëpunim të treja. Edhe këtë stilin, prit t'ja u kap mirë me këmbë. S'po e shoh, ja. E shikoni? Në kjo kështu. Jo kjo, më falni një sekond, se harrova. Kjo stili, kështu, do të shihni pak. Hyp, pum, kështu. Edhe ky stili, do të thënë, që e ço topin mbrapa kështu. Okej? Të stilin. Dhe sot do ju tregoj Love Circle. Edhe Love Circle i është. Do ta bëni me komën e majtë, kështu dhe kështu, okej? Do ikni me vrap dhe do ta mani topin këtu dhe do të qoni të kjo hapësira këtu e këmbës kështu. Se do të ndaloni topin edhe do shikoni, do të thënë, do shikoni andej. Do të thënë, do shikoni andej atje kështu. Edhe pastaj që duhet bëni? Në momentin ku ju të më po shikoni, ju topin duhet ta qoni kështu. Kja kështu. Të shkoni dhe. Shumë të gjuni dhe e fusim gol. Kështu ka që stil. Dhe nëse doni edhe right circle, vetëm bëni këta, për është qik më ndryshe. Right circle, për, tani do përmbaj edhe këtë stilin kështu të më gjysh. Kështu. Edhe kështu, ja kështu. Okej, okay. Këtë stilin. Dhe stili është kështu. Një. Do ta bëni tani me këmbën e djathtë, do ta ndaloni me këmbën e djathtë, do ta çoni para. Kështu të më thënë, do shkoni ta merrni. Edhe pse do e bëni kështu aty, hopa, më shihni, do e bëni hop, hop, hop edhe pum kështu, okej? Dhe do të kështu. Është, kështu, çoni, kështu, hopa, këtu për që mrapa, pastaj, në, e keni kështu, bëni kështu, hop, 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 sa të arrini të koma mat, okej, hop, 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 e kështu, kështu dhe i bëni se përplas dera, edhe e bëni gol. Tani jam të gol. Left circle, të gjitha. Gol, hut, pim, dhe right circle. Ok? Atëherë, fillon. Kështu, kështu, kështu. Jo, fajnë. Kjo, të fakt përmban këtë stilin kështu, për mrapsht. Më thënë që, kështu, ok? Një stil. Hopa! Ok, hajde. Të marrim. Ati. Hopa. Hopa, para. Da, para. Tani, hop, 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 gol. Finte. Ka që është thjesht, sot, në mësoj, sot të gjuni, e pa. E para, duhet, të li dy kutubin në kur këtu, dhe duhet të fokusoni për sa më është për tjerë. Juve që duhet të bëni, duhet të gjuni këtë pjesën, duhet të gjuani, kështu të më të përfshini komplet topin, të gjuni kështu të cepash, në të me të brëndshme, sa po që të kemi, shë? Opa, iku gjithë, iku kova, iku fshesa, fshesa kështu në fakt mi bërin. Dhe kështu kështu që tash, më morë me në e morë zë. Si ju thash, kështu ishte video. Dhe kështu duhet se, fakt nuk duhet të gjuni kështu, sepse që të gjuni fort, duhet të gjuani me, se u lova, duhet të gjuani në këtë pjesën, shikoni, do të gjuni me këtë pjesën këtu të këmbës, prit, duhet të gjuni me këtë pjesën këtu, sepse, dhe thënë, përmban gjytjen, sepse ja, gjytjen e fort, kështu, do të thënë me, këtë shkoni, do të gjuni me këtë, me këtë pjesën këtu, me këtë pjesën këtu të këmbës, dhe duhet të gjuani, kështu, shikoni, shikoni këtu, duhet të gjuni dhe të iki kështu, shikoni, të gjuni këtu dhe hop kështu, okej? Ja, shikoni. Do të thënë e kapi në shtrakon shpile se kapi. Kështu i thash una, opa. Shumë qese to. Do të thënë kështu ishte. Gjërja dhe më thënë që jam mësova. Unë stilat të reja dhe gjutja. Derisa për penalti. Penalti tani s'di. Kështu e do të gjuni me gjithë këtë pjesën këtu. Do të gjuani këtu. Shë? Shë pak. Shë po të. Ose për shembull të bëni dhe një çip kot, ata pastaj që të gjuni, do t'i hapni kishta kështu. Shikoni? Një sekondë se një këngë ka. Kështu, shikoni? Shikoni, do t'i hapni kështu, të gjuni me këtë. Edhe duhet gjuni, dhe më thënë, këtu, mas topit, dhe më thënë, këtu, ok? Shihni pak. Qip. Në fakt, duhet t'i gjuni, më falni, po duhet t'i gjuni me këtë pjesën fare poshtë topit, ja. Do të thënë me këta gishtat poshtë. Ja. Sepse do të thënë ti mos je ngrënë, ti mund të gjush edhe kështu. Opa, e kapish. Dhe kështu si ju tha, oh sorry. Dhe kështu si ju thash, është kaq e thjeshtë për penallti edhe për gjutje. Të gjuni si doni, të gjuni si fasi penallti soj është. Edhe për shumë nga larg. Duhet të gjuni me këtë pjesën. Edhe orash këtu stupit. Dhe duhet të gjuni kështu, shihni pak. Me një fuqi, shihni pak, duhet të ikin këmbët, do të thënë, këmbët duhet të ikin si kjo pjesë, kështu shihni pak. Do të ikin, po të gjuni, ti duhet të lësh trupin mrapa, të gjush kështu, do të kështu, edhe të lini këmbën kështu. Ashtu si më thënë, duhet të gjuni, se më duhet të më shti, se mrapa të gjuni, se duhet të gjuni kështu me këtë pjesën. Më thënë me këtë pjesën këtu, kështu, edhe bërë gol. Se të përë në qëtu. Gati? Një sekundë. Oh, bën screenshot. Ok, ka që është përgatitja, do të thënë ne mund ta bëjmë dhe në orë 4 admin abuse, por do ja u bëj unë. Do të thënë admin abuse vetëm mos keni gjë, vetëm mos qani kështu av av av, edhe miru pafshim.